Temperaturat i larta gjatë stinës së nxehtë rrisin automatikisht rrezikun për helmimin nga ushqimet, që në kupton gjendjen që krijohet ndonjëherë rëndë e rrezikshme pas konsumimit të produkteve të ndotura me mikrobe që prodhojnë toksina. Kjo ndodh edhe me akullorët. Aq të parapëlqyera nga voglushët kthehen shpesh në armikun e tyre. Në Durrës janë shënuar disa episode të helmimit nga akullorja. Rasti më i fundit i përket mbrëmjes së së martës. Nuk bëhet fjalë për shitës ambulant, ku spikat kjo problematik, por për një pikë tregtimi e cila ndodhet në zemër të qytetit. Vetëm 3 ditë më parë, në sheshin Liria, u zhvillua panajiri akullore si dikur, e cila mori vëmendjen edhe të kryeministrit Edi Rama, që postoi një status në rrjetet sociale. Përballë entuziazmit të pushtetarëve mbi shijen dhe cilësinë pakrahasueshme të akullores së traditës dursake, qëndron një realitet ndryshe. Helmimi që ky produkt ka shkaktuar te konsumatorët në mënyrë të veçantë voglushët. Nga ana tjetër, pikat e tregtimit të akullores janë jashtë vëmendjes së inspektimeve të autoritetit kombëtar të ushqimit, nëse i referohemi njoftimeve për shtyp të ardhura nga ky institucion. Helmimi nga akullorja tregon se sa larg realiteti qëndron siguria ushqimore, përtej ashpërsimit të masave për shkelësit e ligjit.